I dashur Ergysti e the vetë që kjo fjala vetin ka fituar një faqe qytetarie në Shqipëri. Është edhe anglisht. Edhe kur diskutohet, edhe thjesht dhe vetëm diskutimi i fjalës vetin e jep efektin. Rëndësi ka që në mentalitetin dhe në kulturën e shqiptarëve, pavarësisht nëse janë administrator ose jo, është ngulitur fjala vetin. Edhe kjo është një mas parandaluse në vetvete. Diskutimi i kësaj fjale kaq shumë shpesh dhe mrenda ditës madje, është edhe një farë parandalimi. Tani a du të ketë vetink në të gjithë qelizat e administratës publike. Unë nuk mendoj se vetingu është një mas permanente që i parandalon fenomenet kriminale në shoqëri. Vetingu është fotografi i momentit, i një gjendje të saktuar për një zyrtar publik. Po mbasi ta bën vetingun, çfarë do të ndodhe? Se ja rezultoi i pastër një zyrtar në momentin që u nështru vetingut edhe e mori certifikatën e pastërtisë. Po kjo nuk do të thotë se ky fitoi imunitet ndaj korrupsionit edhe veprave penale. Jo. Prandaj janë agjencitë zbatuese. Policia e shtetit dhe Ministria e Brendshme me të gjitha agjencitë që kanë varësi, por jo vetëm. Në krahun tjetër është edhe sistemi i drejtësisë. Gjithë agjencitë kanë përgjegjësi sa i takon luftës kundër korrupsionit, krimit organizuar apo fenomeneve kriminale. Le të themi, nëse do i bëjmë vetin nga saj, atje ja doli për një moment që ishte e rregullt. Por kjo të nesërmën fillon avazi. Prandaj kjo është një punë konstante e agjencive ligjzbatuese. Koncepti i vetingut sigurisht në ato nivele që është menduar për shkak të reformës drejtësi është realizuar. Por sa u takon zyrtarëve të lartë publik, ka disa instrumenta dhe mekanizma që kontrollojnë zyrtarët e lartë publik. Le të themi dhe deklarimi pasurisë, inspektoriati i lartë dhe i kontrollit të deklarimit të pasurive, duke luetur rolin që i takon si pas ligjit, është një mekanizm shumë i rëndësishëm për të bërë skanimin dhe filtrin e zyrtarëve të lartë publik këtë vend. Kështu që unë jam për të ecur në linjën e funksionimit të shtetit të drejtës dhe sundimit ligjit. Agjencitë në një shtet demokratik, ku sundon ligji, do të duhet bëjnë detyrën. Është detyre jona e përditshme. Është detyre jona e përditshme. Këtë përgjigje kam.